Është arrestuar pas 9 vitesh në kërkim. Eduard Kurti, autor i vrasjes së dy vëllezërve, Iglen dhe Sokol Haxhiali në qytetin e Tiranës, 48 vjeçari u arrestua në flagrancë këtë të premte në zonën e shfushës aviacionit. Shërbimet policore morën informacione se në këtë zonë qarkullonte një shtetas i shpallur në kërkim ndërkombëtar. Eduard Kurti vrau dy vëllezërit në vitin 2012 në bulevardin Bajram Curri në Tiranë, ndërsa shkak për ngjarjen e rëndë u bë një borxh që dy vëllezërit i kishin autorit. 200.000 dollarë ishte shuma e cila futi në konflikt tre personat që më pas prodhoi dy viktima. Autori ia dha shumën e parave vëllezërve pa kohë para vrasjes dhe u kërkoi atyre kthimin e parave me përqindje. Mbrëmjen që u shënua vrasja, dy vëllezërit ishin nisur drejt shtetit të Beratit, por gjatë rrugës Eduard i preu rrugën duke hipur në automjet. Gjatë udhëtimit me makinë në Tiranë, ata nisën një konflikt të ashpër për borxhin. Konflikti degradoi përdorimin e armës nga ana e Kurtit, i cili vrau dy vëllezërit duke qelluar Iglenden me plumb në kokë dhe Sokolin me dy plumba, një në kokë dhe tjetrin në qafë. Pas ngjarjes, Eduard Kurti u ndihmua nga një person tjetër për t'u larguar me automjet nga bulevardi Bajram Curri dhe që nga ajo ditë u shpall në kërkim. 48 vjeçari është dënuar në burgim të përjetshëm nga gjykata e shkallës së parë i jurisdiksionit të përgjithshëm Tiranën akuzën e vrasjes me dashje në rrethana të tjera cilësuese.